dhe sikur se thash pak më herët, paralelisht me zhvillimet brenda parlamentit, jashtë ka patur protest, nëse duket protesta para bashkisë është vendosur sot për para parlamentit, ashtu sikur se ishte dhe njoftuar, për gjithë shka ka ndodhur, do në raportoj tani gazetariun Anesi Bajramema. Anesi, të përshëndes, si është zhvilluar sot protesta? Përshëndetje. Protesta në fakt ishte paralajmëruar që ditën e hënë nga zoti Berisha, por edhe Flamur Noka, se do të ishte një protest ndryshe nga ajo në Bashkinë e Tiranës, ku përveç simbolikës së saj do të kishte edhe një numër më të shtuar qytetarësh në shesh për të kërkuar dorëheqjen e Tiranës, por ajo që u artikulua ishte një qeveri teknike dhe deri kur të jetë një qeveri teknike, deputetët demokratë nuk do të drejtohen nëse kjo kërkesë e tyre nuk merret parasysh. Ishte planifikuar që të niste në orën 10, por kanë nisur pak minuta me vonesë, pasi zyrtarët e lartë të rithemelimit nuk ishin ardhur ende në sheshin para parlamentit. Me ardhen e tyre nisën edhe fjalimet e rastit ku e gjithë ajo që ndodhte në parlament ndiqet edhe nga protestuesit, dhe në varësi të zhvillimeve brenda sallës së seancave plenare, kishte edhe zhvillime në sheshin para parlamentit. Në momentin kur Lindi Nikolla deklaroi se nuk do të kishte mocion me debat dhe nuk do të pranoi kërkesa e opozitës, qytetarët ndezën gomat, të cilat i vun flakën gomave të cilat i kishin marrë më herët, dhe filluan të përplasin me policinë. Pati disa momente tensioni ku të shumtë ishin demokratët, të cilët tentuan që të çanin kordonin e policisë, por në asnjë moment nuk arritën dot të bënin këtë gjë. Vetëm një qytetar i mundi të kalonte përtej kordonit policisë dhe i ndihmuar dhe nga policia, në fakt pasi policia e tërhoqi një qytetar dhe më pas e la të lirë dhe ai nuk bëri asnjë veprim tjetër. U hodhën dhe flakadan gjatë ditës sotme, por si thash u dogjën dhe gomat, por duket se temperaturat e larta që ishin gjatë ditës së sotme në mesditë detyruan demokratët ta mbyllin protestën më herë se ç'ishte parashikuar, duke ndërprer edhe aksionin brenda sallës së seancave plenare. Flamur Noka, i cili pas protestës në parlament dhe pas përjashtimit të tij nga Lindi Nikolla, erdhi mes demokratëve dhe njoftoi se të hënë do të jetë tubimi i radhës i demokratëve, dhe protesta u mbyll rreth orës 12:30. ku gjithë sheshi para parlamentit u kthye në një skenë krimi, pasi aty kishte shumë prova të cilat u lanë pas nga demokratët dhe nga qytetarët të cilët protestuan gjatë ditës së sotme. Ka patur të ndaluar nga policia në këtë protest? Ishin vetëm dy persona që shoqëruan, dhe sipas organizatorëve pritet që në orën 19:00 Klevis Balliu, një prej organizatorëve të protestës, të paraqitet në komisariatin e policisë, ku do të japë edhe detaje nëse ka dhe persona të tjerë që mund të jenë shoqëruar gjatë gjithë ditës, por ende nga policia nuk ka njoftime për shoqërime të tjera, por vetëm për dy persona të cilët u shoqëruan gjatë protestës së ditës së sotme, por njëri prej tyre, siç e thash më herët, u la i lirë pasi nuk ishte se po kryente veprime kundër policisë, por thjesht ishte mes qytetarëve dhe policia tërhoqi që dhe ai mos të dëmtohej. Ja, dhe le të ndjekim materialin që i përmbledh gjithë dinamikën e protestës së sotme. Faleminderit, Anesti.